the që ish dashur që da kesh një varë të familja Jashari. Kjo do të thotë që ke marrë pjesë? Po, alhamdulillah, dhe jam shumë krenar. Do më thonë, kam qenë pjesë e ushtrisë lindëtare të Kosovës. Edhe sot të mjep zoti ymer, sa herë të jepet kushtrimi, unë prapë çato mendi kam, kur si jam bo pishman për asnjë vepër të mirë që e kam bën jetën time. Më ka pyet një kolegi juaj një herë, ishim në një studio në Shqipëri, edhe kur më prezantoj, duke qenë se unë vinë nga Mitrovica, dhe më thonë, ai në një farë mënyrë e të rejsi një paralelin mes meje edhe Isa Boletinit, edhe më tha, ai ke dorëzu armën, dhe nëse e ke dorëzu njërën, mos e ke edhe një tjetër me vete, edhe unë futa dorën gjep, i thash po, një onën e kom dorëzu, edhe një tjetër e kom me vete. Realisht ai kushtrimi për të mirën e shoqërisë edhe të kombit nuk përfundon kur, edhe ai kushtrim mu mba aktiv, mjep kurajo, mjep vullnet për me vazhdu, edhe lusë zotin që të ma mundësaj deri në frymën e fundit tjetës. Po, me konë nevoja, që është ajo shpreja, me konë nevoja, me u paracit nevoja me imbath qizme të sërish, imbathin prap, pani pse tani e kemi më letëse, e kemi një shtetë, kemi institucionet cilat do të ne letësonin punën në rast nevoje, por lutëm që të mos ndodha e nevoj ma.